Do të flasim sot për armët e krimit. Nuk evoluon vetëm krimi organizuar. Jo vetëm bot, por edhe në Shqipëri. Evoluojnë edhe skemat e organizimit të një vrasje. Por mbi të gjitha, edhe armët me të cilat krimet kryen. Stili i vrasjes në Shqipëri ka ndryshuar shumë, por tashmë do të analizojmë sipas disa ekspertëve italian, pse ndodhi një gjë e tillë dhe pse Ndrangheta u lidh fort me krimin e organizuar në Shqipëri. Ndrangheta si një organizatë kriminale mafioze është në gjendje të përdorë çdo lloj arme dhe zgjedhja varet nga lloji vrasjes që do të kryej. Pra edhe bazuka mund të përdor kur viktimat udhtojnë me makinat blinduar. Por arma që përdoret më shumë prej tyre është Kalashnikovi. Jo vetëm që përdoret normalisht për të bërë prita mafioze, por shpesht është gjetur i karbonizuar në makinën e përdorur nga vrasësit. Ky akt konfirmon sipas tyre se klani mafioz ka në dispozicion arsenale të mëdha armësh dhe është një demonstrim i asaj që kjo organizatë është në gjendje të bëjë, por edhe për faktin se shkatrohen të gjitha gjurmët nga djegja e drurit përbërës në të. Ky është informacioni që morën nga mafiozët italian disa prej shqiptarëve dhe më pas pikërisht informacioni e shpërndan me shpejtësi. Plagët me armëzjarri shkaktojnë vdekshmëri. Analiza e veçorive të dëmtimeve sipas ekspertëve italian bën të mundur përcaktimin se çfarë lloje arme është përdorur. AK-47 është një pushkë sulmi me zjarr selektiv dhe përdor një sistem gazi me goditje të gjatë. Për qelluar, ai që përdor një AK-47 fut një karikator të ngarkuar, tërhiqet dhe lëshon dorezën e karikimit dhe më pas tërheq këmbën. Mund të jetë gjysmë automatike kur arma e zjarrit qellon vetëm një herë ose plotësisht automatike nëse pushka vazhdon të gjuaj automatikisht. Lëndimet nga plumbat e pushkës AK-47 paraqiten plak të mëdha hyrse, jo karakteristike, dhe shkaktojnë dëmtime komplekse strukturore. Trajektoria pasuese sipas mjekëve është e vështirë të parashikohet. Duke bërë ekzaminime, plumbat mund të mbahen duke mos lënë asnjë plagë dalse. Ky është një raport i mjekëve ekspert ligjor italian që vërejtën të gjitha krimet e bëra nga Ndrangheta. Ne raportojmë, thonë ata, një rast të vrasjeve me AK-47. U krye autopsia dhe u dokumentua. U krye në rekonstruksione balistike të armës. Rezultatet e hetimeve mjeku ligjor zbuluan një matricë mafioze në gjenezën e vrasjes. Kalashnikovi nuk është një armë shpesht në Itali, kështu që plagët nuk janë aq të zakonshme për t'u parë në mjeksinë ligjore. Por në vrasjet Ndrangheta, cilësojnë ata, kjo armëzjarri preferohet për fuqinë e lartë të dëmshme që siguron një vrasje pa gabime dhe me pasojë shkatruese në trupin e qelluar. Shpesh, të tilla armë të zbritura nga Shqipëria drejt Italisë ndrohen me pozicione në grupet e Ndrangjetës, si edhe forma të tjera. Lidhja Ndrangheta grupe kriminale shqiptare rrjedh pikërisht nga nevoja e tyre për të patur AK-47, që në Shqipëri ndodhet me shumicë. Do të mbetemi fillimisht në armën në fakt që merë më shumë jetë në Shqipëri. AK-47 apo Kalashnikov, si që quhet, në një gju më ndryshë. Është një armë konsideruar e shfarosjes në masë. Kudo është ndaluar? Dikur e kishte në përdorim. Edhe policia edhe ushtria në Shqipëri. Por me hyrje në NATO, gjithçka ndaloi. Por kjo nuk e ndaloi krimin të furnizohet masivisht me të. E sot, me të kryen krimet më barbare. Menjëherë pas luftës së dytë botërore, sovjetikët
zhvilluan pushkën AK-47, e cila zvëncoi pushkët e vjetra në shërbimin rus. Të gjithë në fakt e quajnë Kalashnikov, si njeriu që ndërtoi Mihail Kalashnikov, i cili kishte filluar karrierën e tij si projektues armësh në 1941, ndërsa po shëroi nga një plagë në shpatull që mori gjatë betejës së Brianskut. I pari quhet Automat Kalashnikova, arma automatike Kalashnikovit AK, dhe mbante vitin e prodhimit të parë 1947. Më pas filloi vetëm ta premisonte derisa përfundimisht krijoi si automatikun më shfarosës në botë. Për shkak të shumë zhvillimeve politike gjatë kohës së komunizmit, Shqipëria e përdori Kalashnikovin si armën bazë të saj, qoftë për ushtrinë, qoftë për policinë. Tashmë ajo është në duart e të gjithë shqiptarëve, të cilët kryejnë 95% të vrasjeve çdo vit pikërisht me këtë armë. Dhe kjo ka arsyet e veta. Edhe pse janë relativisht të vogël të lehtë, fishekët e Kalashnikovit kanë një shpejtësi të lartë. Në fakt, arma ishte e prodhuar për luftë, që të lejonte ushtarin të mbante sa më shumë municione dhe asnjëherë nuk ishte projektuar për të vrarë civil. I konsideruar si një armë shfarosjes në mas, ai u lërgua pothuajse nga të gjithë ushtrit dhe policitë e vendeve lindore, por gjithsesi ra në duart e krimit të organizuar. Projektimi i kësaj arme është me një saktësi goditje të lartë ndaj dhe përdoret gjerësisht në pjesën më të madhe të atentateve. Jo vetëm në Shqipëri, por mbetemi në vendin ton. Duke qenë se është prodhuar engas për një luftë, AK-47 mund përdoret lehtësisht nga kushdo. Është një ndër emrat më të thjeshtë në përdorim dhe kushdo e ka lehtësisht të shënjestrojë me to. La një arsye për këtë. Karikatorët majnë më shumë se 30 fishek dhe të gjithë kryejnë një qitje në pak sekonda. Çdo njeri prej tyre mund konsiderohet vdekjeprurës, por gjithçka është statistikore me çdo 30 qitje, një prej tyre mund kap në trup për shkak të mënyrës së shpërndarjes së zjarrit që ka kjo armë. Ajo përdoret gjerësisht nga të gjithë vrasësit në Shqipëri, të cilët nuk i besojnë asnjë armë tjetër pasi nuk e kanë ekspertizën e duhur. Por Kalashnikovi e ka problemin e saj. I ndërtuar që në luftë të ketë përballë vetëm armiq, ajo nuk është menduar asnjëherë për vrasjet pafajshmëve ose gabim në shënjestër, sepse ishte përllogaritur për një luftë frontale. Nuk është menduar për vrasje të tilla dhe gjithmonë në çdo vrasje ka gjithmonë një të pafajshëm, apo dikush që nuk ka lidhje me ngjarjen. Duke qenë se njeriu që vritet pas një arsye mund të ketë lidhje afrimiteti me shënjestrën, askush nuk e përllogarit një gjë të tillë, por e mendon si një pjesë të pusisë që ka ngritur për të vrarë. Po të marrim statistikat e dekadës së fundit, nga Kalashnikovi vriten 30 deri në 40 vet çdo vit, ndërsa gjysma e tyre nuk ka qenë në shënjestrën fillestare, por askush nuk kujdeset për ta. Çdo vit në Shqipëri vetëm vrasësit djegin pas krimeve më shumë se 200 automatik të tillë dhe sërish gjejnë të tjerë. Kjo për shkakun e thjeshtë. Askush nuk ka një evidencë të plotë se sa AK-47 ka në duart e shqiptarëve. Disa prej tyre vetëm e tregtojnë, ndërsa të tjerë stërviten me to për të bërë vrasës të rinj. Dalemi tek ato që janë më të frikshmet në fakt. Shpërthimet me eksploziv dhe mënyra se si ndërtohen. Nuk është në një vështirësi e madhe, sepse tashmë edhe interneti e ofron një mënyrë se si të ndërtosh një bombë. Problemi është guximi me cilin e ndërton dhe shitja në duar të sigurta. Në Shqipëri, rastet atyre që shesin bomba artizanale me C4 janë të shumta. Pjesa më e madhe është ndërtuar aq amatoreske sa sjell gjithmonë probleme për sa i përket rrezës së shpërthimit. Këto janë 4 mina me telekomand me eksploziv C4, të programuara për shpërthim në distancë të kapura në Vlorë për t'u shitur. Operacionale arrestoi një banues në Lezhë, i cili i kishte fshehur 4 minat në kroskotin e automjetit që drejtonte. Ai ishte i katërti që udhtonte brenda vitit drejt Vlorës për t'i dhënë një grupi kriminal këto mina, pasi tre të parët ishin kapur dhe kishin përfunduar në pranga. Pamjet që po ndjekim janë disa mina me telekomand të montuara në mënyrën më të keqe të mundshme dhe janë sekuestruar në 13 shtator 2023. Njeriu që po i shiste në Vlorë vinte nga Lezhë.
ai do t'i dërgonde një markë këto minat të telekomanduara dhe ishte i katërti me radhë që nuk arrinte dot në destinacion. Rëfejm rastet më parë, po brënda një viti, po e njëta kërkes dhe gjithta arrestuar. Në 10 gusht, po në 2023-in, dy shtetas, Xhaxha dhe Nip, të cilit i kishim fshehur minat në kroskotin e automjetit me cilin lëviznin, prangosen nga policia e Vlorës. Njëri me banim në Burrel dhe tjetrin në Laç, udhtonin drejt qytetit bregdetar për të shitur minat e tyre që do të vendoseshin në Imar. Informacionit ishin përftuar nga policia më parë. Të radhë bëhet fjalë për dy mina me telekomand, të programuara për shpërthim në distancë, të pajisura me celular edhe me kapsola detonatore. Dhe ishin për të kryer krime të rënda dhe jo paralajmëruese. Janë me një sasi më të vogël se të parat që udhtonin drejt Vlorës, por që gjithsesi kanë gramaturën e duhur për të kryer një shpërthim me rrezet gjerë. Të dy të arrestuarit nuk treguan asgjë përpara policisë. Ata në fakt ishin të tretët që udhtonin drejt Vlorës, pasi një rasti të kapur disa ditë më parë po atë gusht dhe një rasti më parshëm në fillim të 2023, duke i se ishin thirrur me urgjencë, sepse e gjithë ideja ishin se do të vendoseshin me shumë shpejtësi dhe ishte krijuar një mundësi e tillë nga anë e grupit kriminal. Ndaj dhe ata, duke qenë se u nisën me një shpejtësi të madhe, u dhan me njerë sinjalet dhe informacionet për t'u arrestuar. Këtu ndalemi tek zanafilla e gjithsaj historie. 8 shkur 2023. Shkatrimi një prone dhe ekzekutimi brenda saj një personi. Ka qep si detaj policia për sa i përket të gjitha këtyre tentativave. Një vit më parë ata u sinjalizuan për aktin kriminal dhe ndaluan dy mina me telekomand për llogaritë një grupi kriminal kundrejt çmimit 10.000 euro. Minat e montuara me lëndë të dyshuar eksploziv plastik C4 të lidhura me aparat celular për t'u komanduar në distancë. Këtë radhë ishin dy të rinj të arrestuarit, një 31 vjeç dhe një 21 vjeç, të dy lindur në Puk dhe banues në Tiranë. Ata u kapën në një lokal në lagjen 28 nëntori, duke pritur blerësit që duket se e kishin nuhatur policinë dhe aksionin dhe nuk ishin afruar për të bërë blerjen. Këto mina ishin të një cilësie më të lartë në shpërthim dhe ndërtim, se në të gjitha rastet që do të vinin më vonë. Vetëm në këtë rast ka patur një bashkëpunim të thjeshtë me policinë nga të arrestuarit, të cilët treguan vetëm për sasinë e parave që do të merrnin në këmbim të shitjes së këtyre minave. Gjithsesi, 4 tentativa për të mbërritur mina me C4 në Vlorë dhe të katrat nuk mbërritën asnjëherë në destinacion. Dhe sipas ulumtimeve, të katra ishin po për një akt kriminal që duket se nuk u kryen në këtë lloj forme. Policia arreston dhe bllokon me dhjetra bomba të ndërtuara me C4 në vend. E asnjëherë nuk mund të di se ku ishin të destinuara për t'u vendosur. Këto janë pamjet e fundit të një mine me telekomand të kapura nga policia e ndërtuar me lëndë plasëse C4. Policia mendon se ishte ndërtuar enkas për t'u shitur disa grupeve kriminale në zonën e Lezhës, të cilët kishin vendosur të kryenin disa atentate. Arrestimi i bombabërësit është bërë në datën 26 janar. Të tre minat me telekomand ishin krijuar në formë për t'u shpërthyer në distancë. 45-vjeçari i kishte fshehur ato në trup dhe ishte përdorues i lëndëve narkotike. Ai mendoi se mënyra e fshehjes nuk do t'i shkonte në mendje askujt, por operacioni New Start ishte pas disa përgjimeve dhe informatave të marra në rrugë operative. Ndaj policia bëri kontroll të plot për t'i gjetur. New Start u quajt për shkak se Lezhë mbetet një qark me ngjarje të shumta kriminale dhe të pasbardhura zakonisht. Dhe policia mendon se mund të ketë një fillim ndryshe të këtij viti, por ajo nuk mund të ketë një informacion konkret se kush do të ishte shenjestra e bombave të bëra me C4. I arrestuari i montonte vetë minat në mënyrë artizanale, por ai nuk pranoi të tregonte as furnizuesit me C4 dhe as blerësin më të afërt. Policia mendon se shumë shpejt do të ketë përplasje në këtë qark. Ndaj dhe po përpiqet të neutralizojë të paktën furnizimet e tyre me armë. Po këtë janar,
në 24, 2 ditë për para se të ndodhte goditja në Lezhë, u sekuestruan 2 mina të tjera me telekomand. Të radhë, transportuesi drejt mirëditës ishte 28 vjeç. Informacioni ishte inteligjencës policore, sepse transportuesi po vinde nga Malizi. Ai u pa të vinde në këmbë në drejtim të qytetit dhe menjëherë u bë arrestimi i tij. Banues në Rubik është rezident në Malinezi. Minat dhe ato të ndërtuara me C4 i kishte në çantën e shpinës. Pasi i bën kontrollin e banesës në Rubik, disa orë më vonë evidentuan se kishte edhe një Kalashnikov për përdorim vjetjak. Këtë radhë nuk kemi të bëjmë me një bomba bërës, sepse ky i fundit nuk dinte ti montonte ato. Ai kishte siguruar në Maltëzi dhe ishte thjesht një transportues që do të merrte fitimin e caktuar vetëm për t'i bërë atyre transportin. Nga Malizi shpesh hyn mina me telekomand të ndërtuara me C4 për arsye se ato kanë rreze më të mëdha shpërthimi. Eksplozivi është i lehtë për të ndërtuar, por është i vështirë për të vendosur në automjete ose banesa. Pikërisht, këtu gabojnë të gjithë. Në sasin, në mënyrën se si e vendosin, duke rrezikuar gjithmonë jetë pafaqshmësh. Në vend përdorin më shumë C4 sepse ai është shumë i qëndrueshëm dhe i pandjeshëm ndaj shumicës së goditjeve fizike. Pra mund ta përplasësh dhe do e godasësh, por ai nuk shpërthen, përveç se me detonatorin që ka në përbërje ku ndërtohet në mënyrë artizanale. Ai nuk shpërthen kur vihet zjarri, por vetëm nga një val goditëse, dridhja e një celulari, i cili është shndruar në këtë mënyrë në një detonator. C4 ka aftësi të lartë shpërthyese. Ai mund të shpërthejë në një vend të caktuar me një rrezë të thellë 30 deri në 40 cm me afërsisht 700 deri në 800 gram, por kjo kur aplikohet si duhet. Ajo që mbetet një problem në vend është çështja e personave amator që merren me të duke përdorur zakonisht mësime të vjetra nga interneti, të cilat ende nuk janë shkatruar si materiale nga kompanitë. Ndaj nuk është as pak e vështirë për të patur në vend prodhues të tillë. Zakonisht në Shqipëri vendosin gjithmonë më shumë kur duan që bomba të jetë vdekje prurse dhe vendosin shumë pak kur duan që ajo të jetë paralajmëruese. Ka gjithmonë ndryshime të mëdha në këtë pikë. Vrasjet të tilla janë shumë të vështira në Shqipëri në këtë pikë, prandaj blihen kryesisht për të çuar vetëm mesazhe. Në fakt, shpërthimet me bomba të bëra me C4 janë larguar disi nga mjedisi kriminal shqiptar dhe ka arsye. Është shumë e vështirë t'i vendosësh këto bomba në automjete. Prandaj në pjesën më të madhe të kohës ato shërbejnë vetëm për t'u vendosur afër objekteve të caktuara të banimit dhe asnjëherë nuk shkaktojnë dëme kolaterale. Pas ulumtimeve që ka bërë policia, në shumicën e rasteve kur kanë ndodhur shpërthime të tilla në automjete, gjithmonë në Gratsk janë futur nga të njohurit apo miqtë e tyre. Me apo pa ndonjë shpërblim, kjo është një histori tjetër. Ky është rasti më i fundit i një shpërthimi me eksploziv brenda një automjeti. Policia ende nuk jep ndonjë detaj të ullësishëm në lidhje me këtë ngjarje dhe se kush mund të jetë një ndër bashkëpunëtorët e autorëve të dyshuar të ngjarjes që ja vendosën në automjet viktimës bombën. Por familja është e bindur që një prej miqve të tij e ka bërë një gjë të tillë. Një mënyrë e tillë del edhe në dosjen Metamorfoza, ku një i paguar për një krim gjatë një shkëmbimi mesazhesh thotë se në darkësi për miku të tij do t'i kërkoj çelësat për t'i futur një shishe me raki. Prandaj në makinë do t'i instaloj bombën. Zakonisht njerëz të tillë nuk dyshohen nga askush për një arsye. Ata shkojnë edhe në varrim të nesërmen. Bomba me C4 ka me shumicën në qarkullim. Edhe bomba bërës ka. Problemi mbetet ai që i instalon në automjete ku do të bëhet krimi. Këtë nuk po gjejnë dot për momentin grupet kriminale, pavarësisht shifrave të mëdha monetare që kapin për kundështarët e tyre. Gjithsesi në të gjithë këtë vorbull tashmë automjetin nuk e jep më asnjë borx dhe as çelësat e një makine, qoftë për lavazh, qoftë edhe për ndonjë rregullim tek mekaniku. Të gjithë i kanë sy të katër, duke i parandaluar në këtë mënyrë vrasjet vet. Vim në pikën më të lartë.
të pushkve të shndruara në sniper. Në fakt, çdo pushk mund të jetë një sniper në vetvete, nëse ti di ta përdorësh. Por snajperistët janë gjithmonë me kokra kudo në botë. Është shumë e vështirë të qëllosh me një armë të tillë në distancë. Ky është një operacion i fund dhjetori 2023. Parandaluhet një vrasje. I armatosur me snajper me fishek në fole gati për të kryer vrasje, rrezikoi edhe jetën e punojësve të policisë në një pikë kontrolli dhe largohet me shpejtësi. Atë mbrëmje, arrestohet vetëm njëri nga bashkëpunëtorët e tij. Ky është snajperi sekuestruar. Një ndër pushkët me precizion më të lartë me fishek fole gati për qitje dhe një çantë fishek për këtë armë. Gjithçka ndodhi në mesnatë në vendin e quajtur Kryqëzimi i Fushkuqes, Kurbin. Shërbimet e policisë së Laçit dhe forcat e sigurisë kombëtare i bën një shenjë ndalimi automjetit me cilin dyshuese po qarkullonte autori që do të kryente vrasjen. Drejtuesi i mjetit rrit shpejtësinë duke rrezikuar jetën e punonjësve dhe në fshatin Gurrës praktis automjetin dhe duke përfituar nga arsiera largohet me shpejtësi. Gjatë kontrollit në automjet, shërbimet e policisë gjetën armën e zjarrit sniper. Një ndër pushkët me precizion më të lartë kapura në Shqipëri. Ky është operacioni koduar policia, para 7 vitesh, ku është bllokuar një snajper, një pushk me mjet e optike të kalibrit 7.62 mm dhe 23 cop fishek. Ky është një ndër snajperat më të thjeshtë që ka në përdorim në Shqipëri. Rastet e tjera që do të tregojmë është se sa shumë ka ndryshuar forma e krimit të organizuar në vend, dhe snajperët që kanë në përdorim. Po në këtë operacion aso kohë u kapën 6 mina me telekomand në distancë me celular. Një pistolet model 57 e kalibrit 7.62 mm, si dhe një revolver model Zastava Magnum 357. Ky operacion është i vitit 2016 dhe porositë të tilla nuk kryen më për shkak të evolucionit të krimit. Ndërsa ky është rasti i fundit i kapjes e një snajperi, por që destinacionin e kishte në Kosovë. Goditja u bë pas shkëmbimit e inteligjencës informative për një shtetas që kishte me vete armë zjarri dhe do të hynte në Shqipëri. Operacioni u kodua snajper. 53 vjeçari ishte me banim në Zvicër. Shërbimet e policisë bllokuan gjithashtu edhe një armë zjarri pistolet, një armë gjallë, si dhe 1367 cop fishek luftarak. Ndërsa këtu jemi në një operacion në Tiranë. Një armëzjarri sniper kapi policia, një armëzjarri pistolet, një karikator arma automatike, dy grera pistolet, si dhe një sasi municioni luftarak. U arrestuan në pranga që të dy shtetasit, që i mbanin armët dhe sendet e kundralishme, në automjetin me cilin qarkullonin dhe në banesat e tyre. Në fakt bllokimi erdhi rastësishëm. Nuk ndodh shpesh gjatë një kontrolli automjetësh të gjesh një sniper. Gjithmonë operacionet kanë qenë me informacion për bllokimin e këtyre armëve. Këtu pastaj jemi në magazinën më të madhe të armëve të kapura ndonjëherë kohët e fundit, ose më sakt, në një treg të madh të armëve ku më së shumti ka edhe snajper. Është një operacion i strukturave për hetimin e krimeve të rënda, që me urdhër të SPAK goditën tre baza që shërbenin po për modifikimin, magazinimin dhe furnizimin me armë të grupeve kriminale në territorin e gjithë vendit. Policia gjen dhe sekuestron në një ambient të përshtatur një arsenal armësh luftarake të kalibrave të ndryshëm dhe municion luftarak. 50 automatik, pushk të precizionit të lartë sniper, një antitank, 19 kundrajror, mitrolos të lehtë dhe të rëndë, pajisje ushtarake, 10 dylbi që përdoren posaçërisht për pushkët dhe snajperat dhe 10 ramira fishek të kalibrave të ndryshëm. E duke hulumtuar në të gjitha bisedat e krimit të organizuar, në Sky apo EncroChat, bindesh se ka vrasës tipikisht të huaj të stërvitur për këtë histori. Ata mund të kenë qenë prezent në disa krime në Shqipëri. Thank you.
Ashtu si që pam në Shqipëri, prej vitesh ka patur sniper nga më të thjeshti deri tek ata me precizionin më të lartë. Policia mund bllokojë çdo vit një numër të lartë të tyre dhe nuk përjashton asnjëherë faktin se në përgjithësi ka një numër të lartë në duart e krimit të organizuar. Çështja është se snajperistët janë tepër të rrallë, aq sa e vënë në diskutim të plot historinë. Të qëllosh me pushkë shtehet e vështirë dhe kërkon stërvitje të gjatë, pasi pushka lëviz në momentin e qitjes dhe të duhet kohë të familiarizohesh me të. Shumë tentativa dështojnë, por ka edhe histori me pushkë të precizionit të lartë që kanë realizuar krime të rënda në vend. Në janarin e 2020-s u regjistrua kjo vrasje me një snajp, ende autori nuk është gjetur. Identifikimet kanë dështuar sa herë prokurorët kanë menduar se janë afruar ngjarjes. Ata kanë motivin e akmarjes për këtë ngjarje, por nuk e lidhin dot atentatorin fizik. Gjithsesi, në duke është një vrasje për cilën janë shpenzuar shumë para. Snajperisti ishte një niveli të lartë. Autori kësaj vrasje ka të ngjarë të ketë kryer me pagesë vetëm këtë vrasje në Shqipëri, pasi saktësia qitjes së tij me armë zjarri nuk është hasur në ndonjë vrasje tjetër. Asnjë nga ekspertët nuk mohon që në Shqipëri ka snajperist të tillë, por as nuk përjashton dot faktin se një pjesë e tyre vijnë nga jashtë, në ato pak raste kur krimi vendos ta kryej si të tillë. Vrasjet me snajper bëhen pikërisht atëherë kur nuk ke asnjë shans për t'u afruar shënjestrës për shkak të aftësive të tij, ose pamundësisë që mund krijohet në rrethana të caktuara. E gjithë çështja është se si pushka e snajperit të precizionit të lartë të hyjë në Shqipëri pa u pikasur në pikat doganore. Vrasjet me pistolet janë pikërisht më të vështirat, sepse është arma më e pa kontroluar nga individi. Për të kryer një qitje dhe të kesh një rezultat, duhet t'i afrohesh shënjestrës shumë afër. Në të kundërt, gjithmonë ka probleme. Glock është një markë pistoletash gjysmë automatike me kornizë polimeri, e shkurtur me klëf të kyçur, e dizenjuar dhe e prodhuar nga prodhuesi austriak Glock. Është një ndër pistoletat më të reja në botë dhe më masive. Arma e zjarrit hyri në shërbim ushtarak dhe policor austriak në vitin 1982, pasi u bë performuesi më i mirë në testet e besueshmërisë dhe sigurisë. Me pistoleta Glock furnizohen tashmë forcat e armatosura kombëtare, agjencitë e sigurisë dhe forcat policore në të paktën 52 vende në botë. Glock është gjithashtu armëzjarri e njohur në mesin e civilëve për kundër përgjigjet, jo vetëm për mbrojtje banese, por edhe për mbrojtje vetjake. Është pistolet në masë. Glock 17 është më e njohura. Më pas vazhdojnë 19, 26, 36, 42, 43 dhe 44. Karikatorët Glock janë të këmbyeshëm midis modeleve të njëjtit kaliber, prandaj nuk është i vështirë furnizimi me to. Në Shqipëri është prezente 17 dhe 19. Gjithsesi, me të drejtën e 17 qitjeve ose të 19 qitjeve është e njësojt, jo vetëm për vetë mbrojtje, por edhe për ekzekutim. Të gjithë që duan të mbrohen në Shqipëri nga një sulm, apo për t'i dhënë vetes një mënyrë sigurie, përdorin vetëm këtë lloj pistolete. Prandaj ashtu si çdo të ndjekim më poshtë, çdo arrestim që bën policia gjen një Glock, dhe në çdo vrasje me pistolet, edhe pse janë të pakta, janë gjithmonë me Glock. Në Shqipëri rrallë mund të gjesh një person që militon në grupe të strukturuara kriminale ose ka një aktivitet paralel të tillë që të mos ketë një Glock, ose ai ose një prej njerëzve që e ruante. Aq prezente është kjo pistolet në Shqipëri. 4 tetor 2018, ora 21:30 minuta. Vendodhja ishte Glock. Ervis Martinaj dhe 4 shokët e tij u përplasën me armë në brendësitë të një lokali me Ervin Matën dhe komandon Merviol Bilo. Policia gjeti në vendin e ngjarjes të paktën 13 gëzhoja fishekësh, nga cilat 10 ishin qitur nga një pistolet që nuk u gjet asnjëherë, ndërsa tjetra nga një Glock i gjetur në vend ngjarje. Dy grupet, pasi ishin konfliktuar verbalisht më parë, u konfliktuan dhe fizikisht. Në vend ngjarje ishte një komando ushtarak, Merviol Bilo, i cili kur armët dolën në shesh, kishte më shumë ekspertizë se të tjerët dhe arriti të qëllonte dhe të vriste shtetasin Fabiol Gaxha që mbeti i plagosur rënd
dhe humbi më vonë jetën në spital, si dhe plagosi Ervis Martinaj, që mbeti me plagë në qafë. Por përveç se një konflikt ku mbeti i vrarë, një person ajo tronditi kryeqytetin për një arsye të thjeshtë. Ndodhi në vendin më të populluar, ndodhi pikërisht disa metra nga godina kryesore e shtetit shqiptar. Dy armë u përdorën atë ditë, të dyja Glock, tjetra u gjetë kohë më vonë në një vetvrasje. Dhjetor 2022, Tiranë. Autori kësaj vrasje u identifikua më vonë, ndërsa policia nuk e kishte të vështirë të kishte një motiv të qartë për këtë ngjarje. Ndërsa tashmë, kjo histori po kthehet në një akmarrje të gjatë dhe të ndryshme, ndërsa saga vazhdon. Gjithsesi, për vitin 2022 ishte e pesta që ndodhte në markën Glock po atë vit. 49-vjeçari Edmond Papa, pronari një hoteli në Sarandë, u vra me armëzjarri brenda një lokale në afërsitë të selitës në Tiranë. Qëllohet me Glock nga një distancë e afërt. Klientët e lokalit pasi vrasës i u largua përpiqen që ta dërgojnë në spital, por ishte e kot, plumbat i kishin kapur organi jetike. Më shumë se 8 të tilla kishte në trup. Biznesmeni ndërsa vrasës i ishte kujdesur që të prekte organe që do t'i shkaktonin vdekjen. Duket se autori e kishte ndjekur për një kohë të gjatë pasi vetë viktima nuk jetonte në Tiranë, por në Sarandë ku kishte edhe hotelin. Ai kishte ardhur në kryeqytet pa atë ditë që u vra, pranë banesës së vllajt tij. Në vendin e ngjarjes u gjetën të gjitha gëzhujat e një karikatori të një pistolete Glock. Policia shpesh sekuestron dhe kap pistoleta të formave dhe markave të ndryshme. Duke nisur nga Glocku, i cili është pistoleta më e njohur në botë për momentin, e duke përfunduar tek Mili Blue apo Zastava, Makarov apo ndonjë markë tjetër. Do të marrim pikërisht në diskutim një vrasës me pagesë që zakonisht i kryente të gjitha krimet e tij me një Glock. Henrik Hoxha, i arrestuar së bashku me Nureddin Dumani në lagjen Apolonia në Fier në fund marsin e vitit 2022. Pistolet në brez një Glock kur u arrestua, pistolet në automjet që ishte parkuar afër tij. Dukej se Hoxha përdorte vetëm një të tillë. Absolutisht është përdoruesi armës pistolet më i miri brenda radhëve të krimit të organizuar dhe që ka kryer më shumë vrasje me një armë të tillë se kurkush tjetër në vend. Në të paktën 6 vrasje që ka kryer ka qelluar me një të tillë, ndërsa në 4 të tjera ka dështuar. Pothuajse gjithë historia si një killer me pagesë ka qenë 50% me 50% në realizimin e krimeve të rënda, pasi përdorte një armë të vështirë. Kjo për shkak se ai donte që t'i kryente ato vetëm dhe pa patur nevojën e ndihmësve. Ndryshe nga shoku i tij Dumani, i cili përdor Kalashnikov. Sipas dëshmisë së të dyve në procesin penal, në një rast që Dumani donte të kryente një vrasje me pistolet, nuk ja doli dot, pasi arma nuk kishte më fishek dhe ai nuk i kishte përllogaritur ato. Ndërsa pak muaj më vonë, për shkak se ishte paguar për atë vrasje, e kreu në një tjetër ambient, por këtë radhë me Kalashnikov. Ndryshe është Henrik Hoxha, i cili nuk ke i dorë nga qitjet me pistolet, dhe sidomos duke përdorur Glockun, edhe pse në një rast në Fier dështoi 2 herë me radhë me po të njëjtin person. Gjithsesi, koncepti i pagesës së dikujt për të marrë një jetë është i neveritshëm për vlerat e drejtësisë, ndjeshmërisë dhe respektin për jetën njerëzore që shoqëria mbështet. Ky është një ndër operacionet e policisë në zonën e Fierit. Aksioni bëhet për shkak të trafikut të lëndëve narkotike prej tyre. Ky është pikërisht operacioni policor i koduar Grand. Arrestohen 3 shtetat skeduar si anëtar të një grupi me tendenca theksuara kriminale në fushën e narkotikëve, vrasjeve dhe rrëmbimit personit. Goditja në fakt ishte se policia kishte informacion se në atë moment dispononin lëndë narkotike. Mi bazën e këtyre të dhënave ushtrua kontroll në lokalin në pronësitë të një prej tyre. Mbetemi tek tema. Pronarit u gjetë dhe u sekuestrua një armëzjarje markës Glock dhe 2 krejëra me fishek. Shokut të tij u gjetë një armëzjarje pistolet po e markës Glock dhe një krejër me fishek. Një nga automjetet e kishin të mblenduar. Për ta, policia mendonte se ishin të përfshirë në disa ngjarje të rënda si vrasje rrëmbim personi. Ky është një tjetër operacion në Elbasan, po edhe ky trafikimi narkotikve.
si dhe korrupsioni aktive pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike. Operacioni policori koduar 3-9 ka të bëjë me futjen e drogës në burg. Në fakt, vetëm një prej tyre ishte i akuzuari direkt, të tjerët ishin pjesë e një strukture që e ndihmonin ta realizonte. Kur ju bë kontrolli, edhe ai kishte 4 milion lekë të rinë dhe një pistolet tip Glock. Ky është një operacion në Tropoj. Arrestohet një 34 vjeçar që po transportonte armë zjarri me qëllim trafikimi drejt Kosovës. Dy automatik dhe një pistolet Glock dhe një sasi e konsiderueshme municioni luftarak. Operacioni policori ishte i koduar Shoshën. Në këtë rast, ilustrimi është i thjeshtë në Shqipëri. Jo vetëm që Glock është në përdorim të gjerë, por ai ndonjëherë kalon edhe kufit për të shitur në Kosovë, ku pistoleta të tilla me zgjende. Ky është operacioni i famshëm Flak në Det. Një operacion që u krye nga Renia e cila neutralizoi persona të rrezikshëm. Nuk do ta vëm theksin tek operacioni, por tek armët që kishin për të ruajtur mallin e tyre. Dy armëzjarri pistoleta të markave Glock dhe Zastava. 200 fishek pistolete model 54. Në këtë rast, një prej të arrestuarve nuk i beson përdorimit të Glockut dhe përdori një tjetër pistolet, edhe kjo me shumicë në Shqipëri, Zastava. Ky është një kontroll i befasishëm në disa ambiente për kapjen e personave në kërkim, atyre që mbajnë armë zjarri ose lënë narkotike. Dhe kryet edhe ky nga forcat speciale Renea. Shoqërohen disa persona, ndërsa arrestohet vetëm një 30 vjeçar, posedues i një arme zjarri, pistolet Glock me krer me 14 fishek. Pavarësisht se u gjetën dhe një palë targa të vjedhura, të krijonte idenë një sulmi me armë zjarri në një kohë tjetër. Armatosja e grupeve kriminale me Glock në Shqipëri është shumë e përhapur. Mos harrojmë që ky kontroll ishte pa ndonjë informacion. Arma u kap rastësisht. Edhe ky një operacion i rastësishëm dhe është në Vlorë. Dy persona lëvizin me armë zjarri pistolet. Në automjet arrestohen drejtuesi dhe pasagjeri. Ky i fundit me precedent të mëparshëm penal në fushën e krimeve kundër jetës. Sekuestrohet arma e zjarrit pistolet dhe automjeti me cilin lëvizin këta shtetas. Shërbimet e policisë ndalin automjetin Volkswagen me drejtues një prej të arrestuarve dhe gjatë kontrollit i gjejnë një armë zjarri pistolet dhe municion luftarak. Edhe ajo Glock. Të dy të rinjt ishin me banim në Tiranë dhe nuk treguan kurrë arsyen pse ndodheshin në Vlorë të armatosur. Durrës, me pistolet me vete, në rrugët e qytetit, vetëm 17 vjeçar, i sekuestrohet arma e zjarrit. Si rezultati i administrimit të një informacioni të siguruar në inteligjencë policore se një shtetas lëviste i pajisur me armë zjarri në lagjen numër 13, shërbimet e stacionit të policisë plazh ndërhyjnë më njëherë dhe arrestojnë adoleshentin, vetëm 17 vjeç i armatosur. Banesa të vjetra, familje të vjetra, histori të vjetra. E aty policia në mënyrë të çuditshme gjen armë të cilat mund t'jenë regjistruar se kanë hyrë në Shqipëri në vitet 60 apo 70. Është e çuditshme se si një armë nëse e vajis i reziston kohës. Në Shqipëri gjen pushkë dhe mitraloza, aq të vjetër sa datojnë në prodhim para 50 apo 70 vitesh. Vet arma nuk shkatrohet kur, nëse vajiset ajo mund tjetë në gjendje përdorimi për shumë kohë, gjithsesi ato nuk janë të preferuara nga krimi organizuar. Çudia nuk ndodh me jetëgjatësinë e një arme, çudia ndodh se për çfarë mund t'i shërbej një njeriu në banesën e tij, i cili rrezikon një burgim të rënd për to, kur nuk i hyn në punë për asgjë, në një pjesë të madhe të kohës disa prej tyre, ose kur i dorëzojnë në polici, ose kur ja u kapin, nuk din asë nëse janë në gjendje pune apo jo. Çdo vit në Shqipëri arrestohen më shumë se 50 persona që mbajnë municion dhe pushtë të vjetra, të cilat me sa duket asë për shqitje nuk mund t'i kryejnë. Për shkak se ata që do të kryejnë një krim gjithmonë kërkojnë armë të reja për të patur edhe sukses.
por mbetemi tek një nga arrestimet e fundit, ku i prangosuri nga policia, tashmë rrezikon 7 vite burg. Arrestimi bëhet në gusht të 2023-shit në Starov të Pogradecit. Sekuestrohet një mitraljoz i lehtë, një armë zjarri tip automatik, dy pushk gjysma automatike, një sasi e konsiderueshme municioni luftarak, një gjerdan mitraljozi me 30 fikshek dhe një granat dore ofensive. Por me sa duket, edhe këto armë të vjetra do t'i duhen dikujt. Kurse kjo është një pushk 10-çe të cilën policia në Shkodër ja kapi një 18-vjeçari. Ashtu si shihet në ekran, është një gjendje aq të vjetër dhe shkatruar e gjitha, dhe që askush nuk e kupton se si një iri i tillë, vetëm se mund t'i bjerë në dorë një armë, mund ta mbajë atë dhe të rrezikojë burgimin. Shqiptarët e kanë në natyrën e tyre armatosjen, edhe pse ajo nuk është e ligjshme. 18-vjeçari shiste kanabis në doza të vogla, por ai nuk kishte me askënd konflikt. Shqipëria vazhdon të ketë probleme me personat që çdojnë në shëndetin e tyre mendor. E të gjithë këta armatosen ndryshe. Mjete rrethanore, kryesisht mjete të mpreta metali, thik, spat, hanxhar e tjerë. Por këta nuk janë pjesë e krimit të organizuar. Gjithsesi, dëmet i bëjnë njësoj. Apeli i kryesor mbetet gjithmonë është fakti që armët nuk mund të mbahen në shtëpi. Jo vetëm për faktin se prej tyre do dënohesh rënd, por edhe për një siguri më të plot për familjen. Ky apel zakonisht i shkon familjeve që nuk janë në konflikt me kërkën dhe armatosen thjesht për rutinën që i ndodh zakonisht familjeve që banojnë në fshatra të shumtë në Shqipëri. Dorëzimi i armëve është një proces që duhet ta kryej kryesisht një i moshuar, që duhet të bindë të gjithë pjesëtarët e familjes së tij për një gjë të tillë. Kjo armë shkaktoi problemin në Korçë disa muaj më parë, ndërsa më pas u vra nga Renea. Për sa i përket faktit nëse armat krijojnë euforinë e një instinkti vrasës, kjo nuk është një gjë e tillë. Ktu kemi një situatë të tillë. Zakonisht të vrarët me mjete të tilla si sopat, sqepar apo thika janë pikërisht familjar. Ky është një e tillë në Gumenicë të Vlorës, ku gjendi pajet fillimisht rreth 500 metra larg banesës së tij një 37 vjeçar. Më pas u bëj mundur zbardhja e ngjarjes dhe kapja e autorit, një të afërmi të ti 40 vjeç. Kjo është arma e krimit. Ai e goditi disa herë në kokë me spatë dhe shpresoi që të mos kuptohej nga policia. Ktu jemi në një tjetër rast të vrasjes me thikë të një 41 vjeçari vetëm për një parkim. Autori e kishte thikën në restoran ku punonte dhe nuk kishin se ishin të armatosur. Gjithsesi, ajo i shërbeu për të kryer një krim të rënd. Ata së bashku me vëllain u akuzuan plagosja rënd me dashi, me pasoj vdekjen kryer në bashkëpunim dhe mbajtja pa leje e armëve të ftohta. Sidoqoftë, sniper, C4, Glock, apo çdo lloj mjeti prerës, njerëzit me sa duket janë të prirur për të kryer një krim, do ta bëjnë një gjë të tillë, ndërsa të tjerë mund ta bëjnë të gjendur në një rrethan, nga ku për shkak të një fati të keq u ndodhën. Por këta të fundit janë shumë pakt. Armët brenda një banese janë gjithmonë një problem i madh. Sepse edhe kur nuk ke ndërmend të kryesh ndonjëherë një krim, ato në gjak të nxehtësisë sipër të shërbejnë për ta kryer atë. E pasi kryen krimin, mund të pendohesh, por pendesa në atë kohë nuk vlen. Sa më larg për një arme në apartamentin tënd apo në shtëpinë tënde, aq më larg krimi do të jesh. Natën e mirë dhe paçi fat.